Peshka qeni i fok. Peshku i gjat. Breshka, kareta, kareta. Janë vetëm disa nga specjet e rralla të kapura nga rrjetat e peshkatarve në ujrat e detit jon. Vizitori më i fundit ishte një peshkaqeni sapo lindur, të cilin rryma e përplasën pranë brigjeve në Orikum. Sherif Durmishi, peshkatari vjetër në jon, tregon se vitet e fundit, rastet e nxjerrjes në breg të këtyre specjeve kanë qenë të shumta. Nuk ka pasur raste të peshkve, si të peshkaqenve të rrezikshëm në gjirin e Vlorës. Jashtë pastaj në ujra, të thella, të rënda, si të mund zonës e Imarës, edhe në Sazan, thellë, domthonë 300-400 metra ujë, domthonë rreth 10 milje, 70 milje nga bregu, kam pas raste që të specjeve të kësaj natyre. Nuk mungojnë dhe peshë helmues. Kohët e fundit para 6 muaj, 7 muaj, kemi pasur një specie, fatkesish është një specie që është helmuese dhe vdekjeprurëse për njerëzit. Është një peshë rritë deri në 15 cm. Jo vetëm ta konsumosh që është helmues, por dhe në temperaturat të nxehta, ai edhe kur i çan barkun, efektet e toksinave që ka mund të krijojnë probleme dhe në ekstreme për njeriu. Ai ka parë prekur dhe ato më të ralla. Origjina e të cilëve nuk dihet as arsyeja pse këto specie devijojnë nga habitati. Historiku i specieve invazive është shumë e hershëm nga çfarë evidentojmë neve. Para disa vitesh dy peshkatar në brigjet e Karabrunit gjetën një specie peshkut mbret ose përvet ngjyrat e tij dhe biologët nga anë e tyre evidentuan që kjo specie vinte nga zona shumë të nxehta dhe ishte një rast shumë i rrallë. Bile në shprehjen e tyre thoshin do të kaloni edhe 100 vjet të tjera që të ripërsëritet një ngjarje e tillë. Disa specialistë argumentojnë se specjet e rralla të oqeaneve vinë në ujrat shqiptare edhe si pasojë ndryshimeve të klimës.